Demokratët dhe socialistët prezentuan në kuvend dy raporte siç u vendos në Komisionin Hetimor të Trajtimit të Mbetjeve Urbane. Në emër të Partisë Demokratike, Jurida Tabaku tha se gjatë hetimit u vërtetua një dëm ekonomik që rëndon buxhetin e shtetit me vlerën e 430 milion eurove. Qëllimi ynë kryesor me krijimin e këtij komisioni hetimor ishte të bënim të qartë me prova dhe fakte për qytetarët e Shqipërisë atë që kemi denoncuar prej vitesh. Kryerje në një krimi shtetëror të vjedhjes parave shqiptarve me anë të vënjes në dispozicion të institucioneve qeveritare në nivel qendror dhe lokal, një grupi individësh erdhën dhe ju dhuruan tre projekte me vlerë 430 milion. Duke cilësuar një afer financiare, Jurida Tabaku thotë se inceneratorët kanë operuar në dy shtylla kryesore. Kompanit nuk ishin buxhet dhe përvojësi dhe kanë kryer pastrim parash duke i nxjerr fondet jashtë vendit. Afera masive financiare rezulton se është mbështetur në dy shtylla kryesore: përfitimi i kontratave koncesionare nga kompani të lidhura ngushtësisht me njëra tjetrën, pa përvojë, pa aftësi financiare në shkelje të procedurave në hartimin, miratimin dhe zbatimin e kontratave koncesionare, dhe së dyti, përdorimi i fondeve publike përmes një skeme pastrimi parash për të nxjerrë këto fonde jashtë vendit. Opozita bën përgjese kryeministrin Edi Rama që sipas saj ka mbrojtur politikisht një grup të strukturuar kriminal prej 50 zyrtarësh. Gjithë personat e përfshirë në këtë aferë quhen grupi strukturuar kriminal. Dhe këtë i kemi kërkuar dhe Spakut që ditën e parë të hetoj këtë grup të strukturuar kriminal. Është i përbërë nga nivelet më të larta të qeverisjes qendrore, të qeverisjes lokale, po njëkohësisht dhe stafet në varësi tyre, pa dyshim me mbështetjen jo vetëm politike, por dhe ligjore të kryeministrit e të gjithë qeverisë. Majoranca paraqitet një situatë krejt tjetër nga ajo e opozitës. Ermonela Fela i tha se shifrat e prezantuara nga opozita nuk shëndrojnë, dhe se impiantet e përpunimit të mbetjeve ishin nevojë përballë alarmit mjedisor ku gjendej Shqipëria. Sipas saj, opozita desinformon qytetarët. Ish fushat e mbetjeve në bashkitë Elbasan, Fier dhe Tiran kishin dalë jashtë funksionimit sepse ishin ngritur 25 vite më parë, Sharra, apo që në kohën e regjimit komunist në vitet 70. Mjafton në vetvete që të vëmë në vëmendjen e secilit vetëm këtë afat kohor për të kuptuar qartësisht se në çfarë alerti mjedisor gjendeshim ne në vitin 2013 në shtator në fakt, kur ne morëm qeverisjen e vendit, edhe më tej në vitin 2014 dhe në vitin 2015, një situatë e cila me të drejtë në dokumenta të ndryshëm përshkruani një katastrofë të vërtet mjedisore.